Ritakojmë së bashku si çdo ditë në hapësirën e të ftuarit të ditës në Syri Televizion dhe Syri.net. Do të flasim për situatën financiare, ndërkohë që në datën 19 pritet që të miratohet në parlament buxheti i vitit 2020, po çfarë ndodh ndërkohë dhe si do të pasqyrohet gjithë situata financiare pas tërmetit të 26 nëntorit në vendin tonë. Jemi saktësisht 3 javë në fakt nga ky tërmet. Me mua në studio është zoti Dorian Teliti, drejtori i kabinetit të kryetarit Partisë Demokratike dhe njërazi ekspert ekonomie. Përshëndetje, mirë se vini, kënaqësi. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Atëherë, zoti Teliti, e nisim nga ajo çfarë dim tashmë dhe është faktike dhe që lidhet me situatën pas tërmetit të 26 nëntorit. Flas këtu për koston financiare, për efektin financiar që ka sjellë gjithë kjo situatë. Si e shihni në fakt menaxhimin? Tashmë që le të themi gjërat janë ftohur pak dhe mund të shohim dhe më qartë. Nga situata sot mbyllen 3 javët. Nga momenti që fatkeqësisht tërmeti datës 26 nëntor. Dhe ajo që ne vëdim që do kemi kosto shumë të mëdha financiare, por nuk e dim se çfarë vlere është. Sepse procesi i vlerësimeve, siç po shikoni gjatë këtyre 3 javëve, po ecën shumë avash dhe shpesh herë është dhe kontradiktor midis vetë grupeve të vlerësimit. Ashtu siç ka ndodhur edhe me objektet shkollore, kemi rastin Tiranë të shkollës së Minturaku, kemi pasur 3 vlerësime të ndryshme për të njëjtin objekt, e cila ka sjell edhe një shtesë shumë të madhe pas sigurie të prindrit për fëmijët e tyre, por është një fenomen i cili është shtrirë jo vetëm për shkollat, por është shtrirë për gjithë objektet e prekura nga tërmeti, si në qarkun e Tiranës, qarkun e Durrësit, qarkun e Lezhës e kështu me radhë. Pra kemi një shtesë të paqartësisë dhe ne dim që kemi kosto shumë të mëdha financiare për të përballuar për rekuperimin e situatës, pavarësisht se nuk e dim shifrën e saj, por ajo që neve dim me siguri sot, këtu e 3 javë, dim që shteti dështoi praktikisht në të gjithë aspektet e saj për të bërë ballë situatës. Qeveria dhe shteti nuk ka në dorë se kur bie tërmeti, por ama ka në dorë se si reagon pasi tërmeti bie. Qeveria nuk ishte çati bënte 1 minutë, 2 minuta, 5 minuta parë se të binte tërmeti. Nuk është në dorën e saj, nuk është në dorën e askujt. Por ama 5 minuta pasi tërmeti ra, qeveria, shteti vet, megjithëse sepse qeveria themi sepse Partia Socialiste ka edhe pushtetin qendror, por ka edhe pushtetin lokal, por e ka të tëra pushtetet i ka në dorën e saj. Nuk kemi një mix, siç ka qenë historikisht që dikush ka qendror, dikush ka dhe lokalin, pra dhe ka dhe koordinim dhe të forcave politike. Kryeministri Rama deshte makinën, timonin, boshtin me gunga, boshtin mbjell manivel, deshte 3 instrumenti kishte vet dhe tregoi që në momentin që i mori, në momentin që pati një fatkeqësi të madhe, dështoi komplet në gjithë aspektet në menaxhimin e saj. Neve që nga momenti 0, pa që momenti që tërmeti pam që strukturat shtetërore nuk ishin terren. Dhe ato pak njerëz ishin terren strukturave shtetërore ishin pa përgatitur, ishin të patrajnuar, ishin pa pajisje të duhura. Duhet të vishin trupat ndihmëse nga Kosova, nga Maqedonia, nga Malizi, nga Italia, nga vendet e Europës, të vinë të na tregonin me instrumentat e tyre, me pajisjet e tyre, me trajnimin e tyre, ti tregonin trupave shqiptare se si duhet bërë puna. Njëkohësisht në anën tjetër, kemi dështuar që qeveria ka dështuar praktikisht edhe në le të themi në menaxhimin e situatës post tërmetit. Pra nga momenti që u nxorën fatkeqësisht trupat e vdekur nën rënoja, aty që në moment plasi le të themi bomba sociale ekonomike. Nuk është menaxhuar absolutisht mirë pjesa e strehimit të njerëzve, sot kemi mijëra, 10 mijëra familje që janë në çadra ose janë nën shi, janë në ftohtë, pasi janë totalisht të harruar nga qeveria dhe nga strukturat si qendrore ashtu dhe lokale, të cilat vuajnë për ushqime, vuajnë për bukë, vuajnë për ujë, vuajnë për medikamente, vuajnë për trajtim, qoftë edhe trajtimi psikologjik, sepse njerëzit janë të traumatizuar, njerëzit janë të friksuar dhe kanë një paqërsi shumë të madhe. Pra shteti nuk kishte në dorë tërmetin, ta ndalonte atë, por shteti kishte në dorë të zvoglonte efektet negative të tërmetit. Gjë që fatkeqësisht sot e 3 javë në përfundim të tyre 3 javë, pra në ditën e 21 le të themi, shteti tregoi një pafsi totale për menaxhimin e krizës, e cila do të shtojë akoma dhe më shumë efektet negative në të ardhmen. Neve kemi qenë në terren që nga momenti 0. Kryetari i opozitës Lulzim Basha dhe gjithë opozita e bashkuar kemi qenë në terren për qenë në ndihmë të qytetarëve thjesht, familjarëve dhe bizneseve. Ama ajo që kemi pasur neve në dorë, duke mos pasur as pushtetin qendror dhe as pushtetin lokal, ne atë kemi konkretizuar në idet për të ardhur në ndihmë strukturave shtetërore dhe i kemi vënë në dispozicion atë që neve kemi, thjesht burimet tona humane. Neve që nga momenti i parë që 24 orë pasi ndodhi tërmeti, ne i vëmë në dispozicion qeverisë 500 ekspertët të cilët janë, le të themi, ishin të paangazhuar nga strukturat shtetërore për procesin e vlerësimit dhe qeveria nuk e mori parasysh të gjë. Nuk është angazhuar asnjë prej tyre, absolutisht jo. Po ato trupa ekspertë që ishin përpara, po ato trupa ekspertësh vazhdojnë përsëri pra grupet e terrenit të procedojnë, njëkohësisht një trup e 500 ekspertësh, kur e thënë ndryshe,
janë 170 grupe, nëse marrim grupet nga 3 ekspertë thotë 170 grupe vlerësimi të pashfrytzuara, gjë e cila sigur nga 5 vlerësime të bëni 5 godina është për ditë secili grup do thoshin që në largu kohorë të 3 javë do të kishim mbi 10.000 godina sot të tjera të vlerësuara, pra do kishim një qartësi të situatës aktuale mbi dëmet reale që kanë ndodhur dhe aty ku duhet ndërhyr apo jo për të përmirësuar infrastruktura, apo dhe aty ku duhen prishur strukturat aktuale të dëmtuara rënd. Këto trupa nuk janë angazhuar për vetin fakt sepse qeveria po bën çmos që të mbuloj me anë të trupave të ndryshme të mbuloj gjithë ato gabime, gjithë ato afera korruptive që ka bërë në vite e vite, sidomos edhe në zonën e Durrësit, të lejeve të dhëna pa kriter, të lejeve të dhëna me karakter korruptiv, pra me afera korruptive, me afera klienteliste, për të mbyllur dosjet, për të mbyllur praktikat në mënyrë që të shpëtojnë sa më shumë nga kjo amulli totale e cila ka marrë jo vetëm jetë njerëzish, por ka marrë dhe tarmen e njerëzve. Ne kemi qenë në gjitha zonat e prekura nga termeti. Dje kemi qenë në Durrës, kam qenë vetë në Durrës, dje kemi qenë në Vorë. Janë qytete të braktisura nga qytetarët. Në Vorë, 70% e popullatës nuk ishte më. Bizneset, ato biznese, pak biznese që kishin ngelur ishin në prag falimentimi dhe thoshin vetëm me zë dhe me figurë. Mund të vazhdojmë kështu vetëm 2-3 javë të tjera sa të shesim mallin që kemi në gjendje. Por jemi totalisht të pamundur për të vazhduar më tej. Janë qytete si Vora, si Shijaku, si Kruja, si Fushkruja, si qytetet e Lezhës apo dhe vetë Durrës, janë qytete të cilat nëse nuk merren me njëherë masa të forta, le të themi radikale në sensin pozitiv, pra me politika incentivuese për të rikthyer njerëzit, për të hapur vende pune, për të gjallëruar ekonominë, rreziku maksimal që neve kanë ose sot është vdekja në thojza e këtyre qyteteve, pra zhdukja e këtyre qyteteve, e cila nuk do të bëjë thjesht një dëmtim të ekonomisë rajonale, të qarkut të Tiranës, të qarkut Durrës apo të qarkut Lezhës, por do bëjë një dëmtim të gjithë ekonomisë shqiptare, ku do ta vuajnë edhe ata që nuk patën një impakt të drejtë për drejt negativ nga termeti përveç shokut psikologjik. Çfarë zgjidhje po ofron qeveria në fakt? Jo, duhet ndalim pak më vonë tek ajo çfarë ofron. Qeveria po na ofron. Durrësin, çfarë shihni nga ajo çfarë është deklaruar? Qeveria nuk po na ofron, që ne kemi parë kryetarin e qeverisë, i cili para një jave bënte për 2 ditë rresh, për 40 tetor bënte thjesht fatorinën e linjës Durrës-Plazh. Rinte me një listë në dorë dhe thriste njerëzit. Kjo nuk është detyrë e kryeministrit. Kjo nuk është detyrë as kryetarit të bashkisë, as e deputetit zonës, as e drejtorëve. Kjo është detyrë e specialistëve të bashkisë, të cilët të merren me një aspekt menaxhimi të transportit njerëzve. Për çdo thotë kjo gjë, kur merret veti i pari i vendit, i pari i ekzekutivit, merret me transportin e njerëzve 48 orë, ku do shkosh ti, ku do shkosh duke bërë humore batuta, ku njerëzit janë në pikë të hallit, njerëzit janë traumatizuar, i kanë humbur pronën, sa prej tyre kanë humbur dhe familjarët apo të afërmit të tyre. Kanë humbur pronën, kanë humbur dyqanin, kanë humbur ato që kanë investuar për 30 vitet e kaluara, ato pak para, ato pak kursime që kishin, i kanë humbur dhe e shohin të ardhmen, e shohin shumë të zezë. Kryeministri shkon atje me atë sharmin e tij për të bërë batuta, për të bërë humor, dhe kujton se duke bërë fatorinë ato buzë dhe duke bërë disa batuta me ata njerëzit që janë aty, që ndonjë prej tyre mund të jetë i sajuar për momentin për të mashtruar publikun, kujton se do ja hedhë situatën, është absolutisht dështim. Kryeministri ka detyra shumë të rëndësishme në këtë moment. Në momente çdo lloj momenti kryeministri është drejtuesi i vendit, themi se është drejtuesi ekzekutivit. Po sidomos kur kemi një fatkeqësi rajonale dhe kombëtare praktikisht, sepse ndikon në gjithë ekonominë shqiptare dhe në gjithë jetën sociale dhe në gjithë aspektin social tonin, kryeministri duhet të ishte në krye të punëve dhe të bënte detyrën e tij për cilën e fatkeqësisht konstatojmë se ai ka dështuar. Ai nuk ka marrë asnjë mas për të ardhur në ndihmë këtyre. Vazhdon akoma të mendoj për ato 12 veta që ka oligarkët e tij, për ato 12 veta që marrin kontrata me multimiliona, me 10 miliona, 100 milionë euro, që shkojnë vlera totale për 2.2 miliardë eurosh, ku 2.2 miliardë euro ja sigurojnë nderuar që do mjaftonte, ishte vlerë më së mjaftueshme, përkundër do kurseheshin para, pra do ngelin dhe para të tjera, për të rekuperuar gjithë dëmet, për të rindërtuar gjithçka nga fillimi dhe për të filluar përsëri jetën me shpresë që mos ndodhin më fatkeqësi të tilla. Dhe pse jo dhe me standarde më të mira duke adoptuar edhe eurokodet të cilat duhet adoptuar një orë më parë, ku njëkohësisht kryeministri vazhdon të mendojë për ta, vazhdon të mos shkurtoj shpenzimet e vet të luksit, vazhdon të bëjë show-n e tij mediatik, vazhdon të mbrojë ato oborrin e vet, ta majmi akoma dhe më tepër, ndërkohë që 10 mijëra qytetarë shqiptar të Durrësit, të qarkut të Durrësit, të qarkut të Tiranës dhe të qarkut të Lezhës vazhdojnë të rrinë në pikë të hallit, vazhdojnë të rrinë në shi, në ftohtë, dimri sapo ka filluar. Dhe bomba sociale, kriza sociale, ajo që neve po shohim sot, thjesht ka për të filluar akoma dhe më shumë. Kriza ekonomike. Partia Demokratike ka zhvilluar takime dhe vijon të zhvilloj me biznesin këto ditë, veçanërisht biznesin e prekur në zonat e prekura nga termeti. Patjetër. Në çfarë gjendje është biznesi? Shiko, do ju them në ligjërat të ditë fjalët që thon ata. Fjalët që thon ata është nuk ka njeri banor që të vinë të blejnë produktet tona. Nuk ka shitje, nuk kemi konsum, nuk ka para, nuk dim çfarë të bëjmë. Jemi gati, nuk
Nuk po heqim dot dhe mallin që kemi më të blejmë mall të ri. Duam të mbyllim biznesin ton sepse po jetojmë në zona praktikisht të vdekur të braktisura nga njerëzit. Njerëzit kanë hallë dhe probleme dhe nuk ka ardhur njëri të na shohë. Kur i pyesni nuk ka ardhur njëri nga qeveria ty shoh përfaqësuesi i qeverisë? Jo, ishte përgjigja. A ka ardhur një përfaqësuesi i bashkisë ty shoh, të takoj, të pyesi, ty mbaj paktën të bëj një proces verbal ku të mbaj shënim hallë dhe problematikat apo dëmin që ta kanë? Përgjigja atyre ishte unanime, ishte jo. Pra braktisje totale, dhe kur njerëzit ditët e para të çdo fatkeqësie, njerëzit kanë një farë shpresë që shteti do ndërhyjë, do bëjë diçka. Po sa më shumë kalojnë ditët dhe javët, aq më shumë njerëz do humbasin të shpresë. Dhe i vetmi instrument, jo në Shqipëri, por në gjithë vendet e botës, kur kanë pasur që kanë përjetuar fatkeqësi të tilla, i vetmi instrument ose instrumenti kryesor, jo i vetmi instrumenti kryesor, i cili ka bërë që zona të ringjallet, të ringrihet, si nga ana ekonomike ashtu dhe nga ana sociale, ka qenë shpresa që në të ardhmen gjërat do bëhen më mirë. Kjo shpresë atyre po vdes dita ditës. Kishim dje edhe në Durrës, ishte një qytet i cili kishte sipas banorëve, kishte le të themi prezencë të njerëzve në rrugët e qytetit 3 herë më pak se sa periudha e para termetit. Vora kishte njerëz 5 herë më pak. Duke i pyetur vetë, janë vetë fjalët e qytetarëve shqiptar. Dhe kjo normalisht përkthehet edhe në konsum. Dhe në konsum, patjetër. Sa më pak njerëz të ke, aq më pak konsumojmë. Kishte edhe biznesmen të cilët thoshin neve thjesht do mbyllim dyqanin dhe do marrim dhe valixhet tona, ashtu siç kanë bërë me qindra mijëra shqiptar gjatë këtyre 6 viteve të fundit që kanë ikur jashtë, dhe do shohim dhe ne mundësinë për të larguar nga vendi sepse këtu çdo gjë ka mbaruar. Pra dora e ngrohtë e shtetit, ajo dorë e cila do të ishte mbështetëse, suportuese, dhe këshilluese pse jo. Edhe për t'i dhënë një ndihmë edhe sado jo e mjaftueshme, por të paktën për të bërë detyrën e saj, absolutisht nuk ndihet dhe njerëzit po humbasin shpresën. Dhe kjo do të përkthehet akoma në një thellim akoma dhe më tepër të krizës ekonomiko-sociale të gjithë familjeve dhe bizneseve shqiptare. Dhe ndërkohë, ato instrumente, shteti nuk i ka në dorë gjithë instrumentat, shteti nuk ka në dorë shkopin magjik për të rregulluar situatën. Po është aktori kryesor në menaxhimin e situatës, ajo që kishte mesazhet e parë, një nga mesazhet e parë që duhet t'i jepte kryeministri Rama dhe qeveria e tij, ishte pikërisht që në këto momente të një krize të madhe kombëtare, të një fatkeqësie të madhe kombëtare, duhet që të ishin në dorë nga ato aferat korruptive që kanë kryer gjatë këtyre viteve, duke filluar me ato $150 milion të cilët janë alokuar për vitin e ardhshëm, të anullojnë dhe të çojnë në ndihmë të këtyre njerëzve dhe këtyre familjeve. Njerëzit janë pa bukë, njerëzit janë pa ujë, janë pa shërbime shëndetësore, janë pa ilaçe, janë pa tenda, janë pa çadra. Rrinë në shi dhe janë një pjesë e mirë prej tyre ndonë se janë akomoduar për momentet e të afërmit e tyre, por kjo situatë nuk mund të mbajë gjatë. Ato përsëri do të rritet, pra sa më shumë ka alokohet, më shumë do të rritet dhe numri të pastreve, le të themi, atyre që nuk kanë një çati në kokën e tyre. Për propaganda nuk është koha. Për politika, për lloqe politike, themi nuk është koha. Është koha për veprime konkrete dhe për hapa të qarta për të ardhur ndihmë njerëzve dhe bizneseve. Dhe ne këtë gjë kemi bërë shumë qartë. Këtu para se të ndalem tek 6 pikat, sepse dua të ndalem tek 5 pika, kërkoj ndjes. 5 pikat e propozuara për lehtësim ndaj bizneseve veçanërisht në këtë situatë. Dua të ndalem tek pak te një detaj që nuk është folur shumë në fakt në studio televizive dhe që ka të bëjë me atë që ju e quani protokoll vazhdimisht, dhe sa i rëndësishëm është ai. Pra po flasim për marrëdhënien e qytetarëve dhe me bankat në këtë rast, apo me institucione që nga të cilat sigurisht varet edhe ardhmja e tyre ekonomike. Sa e rëndësishme është kjo? Sa po lihet jashtë vëmendjes ose sa e rëndësishëm është shteti pikërisht e marrëdhënia e qytetarëve me bankat? Po flasim këtu të nderuar teleshikues për rastet e kredive për shembull, shtëpive të marra me kredi. Se është një detaj i rëndësishëm që do doja që ta ndanim pak. Dua ta trajtoj në 2 aspekte. Ka një aspekt negativ, ka dhe një aspekt pozitiv. Të marrësh një shtëpi me kredi do thotë që ti nuk ke mundësitë financiare për ta paguar atë. Dhe do marrësh borxh në një ent financiar që do të paguash me këste për 10, 15, 20 apo 30 vite për të marrë një shtëpi. Pra e keqja është që ti je gjithmonë në borxh për 10, 15, 20 vite, 30 vite borxh ndaj një enti bankar, pra një bankë të nivelit 2. Ama këtu ka një aspekt pozitiv. Aspekti pozitiv është që duke qenë subjekt i një kredie, je ke qenë i detyruar të sigurosh shtëpinë. Që neve nuk është që kemi pasur si traditë, pse nuk kemi në kulturën tonë, sigurimin e shtëpive. Vendet e botës nuk e kanë të detyrueshme, pra ne jemi kundra kësaj idesë që ka qeveria çdo gjë të bëjë të detyrueshme, pra masa do të marrë përpara, mund të bësh një ndërgjegjësi të situatës, të efekteve pozitive që mund të ketë sigurimi dhe çdo kush me vullnet të lirë të vendosë të siguroj apo jo pronën e tij. Por duke qenë se në Shqipëri nuk është që kemi pasur një kulturë për të siguruar pronën shtëpinë ku ne banojmë, ato persona të cilët kanë pasur kredi, pra ndonë se janë borxhli ndaj një subjekti, pa ma kanë pasur dhe aspektin pozitiv që kanë pasur shtëpinë e siguruar.
Por ama që ta të marrin mbrapsht parat, pra të paguajnë siguracionit të paguajë, agjencitë e sigurimit të paguajnë parat e dëmit, që në të rastin nëse shtëpia të prishura komplet paguajë dëmin total të saj për vlerën e saj të plot, duhet që të kemi një vlerësim. Dhe siç thonë edhe vetë ekspertët të cilët po merren në terren, po edhe ashtu thotë edhe vetë qeveria, procesi i vlerësimit ka përzgjatur me muaj. Dhe njëkohësisht në anën tjetër, bankat janë subjekte tregtare, private, bankat e nivelit dytë kanë marrëdhënie me privatin, pra me individët që kanë marrë kredit, ato vazhdojnë punën e tyre, detyrën e tyre, vazhdojnë të kërkojnë kësët e kredisë. Pra nga një anë kemi që personat që kanë marrë kredi, ndoshta nuk kanë numër dhe vendin e punës sepse nuk janë më afër vendit punës, sepse janë detyruar të transferohen në qytete ndoshta në vende të tjera. Po në anën tjetër përsëri vazhdon sektori bankar të kërkojë, mbasi një kontrate që ata kanë nënshkruar pagesën e këstave të kredisë. Këtu do të ndërhyjnë shteti dhe qeveria që t'i bënte thirrje sektorit bankar, që me anë të një marrëveshje konsensuale midis palëve, kush ka nevojë për të rishikuar këstet e kredisë për një periudhë 6 muajore, 1 vjeçare apo 2 vjeçare, pra deri në rekuperimin, le të themi në ringjalljen e zonave të prekura, apo deri në rifitimin e një statusi pozitiv ekonomik financiar të familjeve që kanë marrë kredi, të rishikoshin këstet e kredisë. Keni parë një thirrje të qeverisë? Jo. Qeveria vazhdon vetëm të merret me miq dhe me shokët e saj. Jemi të qartë për këtë gjë. Vazhdon të merret të mbyllit dosjet e Durrësit, të marrin të zhduken ato dosje nëpër protokollet e tyre, vazhdojnë të merren aty ku kanë problematikat e tyre, ku kanë hallë se mos na kapin ato shkelet që neve kemi bërë. Vazhdojnë të merren me ato listat e votuesve, sepse kemi parë edhe le të themi një trajtim le të themi preferencial ndaj antarësisë përkatëse të Partisë Socialiste krahasuar me le të themi ata që identifikohen si të djathtë apo opozitar. Është fatkeqësi kjo gjë. Pra edhe në momentet e krizës, një krize kombëtare dhe një fatkeqësie natyrore, Partia Socialiste vazhdon përsëri të bëjë politikë, ndërkohë që vendimarrja jon ka qenë që ditët e para neve të zhvisheshim nga petku politik, ndonse edhe me konsum politik në kurizin tonë, ama bëm gjën e dur, bëm gjën humane për të qenë pranë qytetarëve shqiptar. Ama detyra jon ka qenë ashtu siç është detyra medias, ka qenë është dhe gjithmonë do të jetë që neve të themi të vërtetën. Dhe ajo që ne kemi bërë çka momentin e parë është që neve kemi çdo vend që ne kemi shkuar, çdo vend që ka shkelur lideri i opozitës dhe gjithë ekipi i tij, stafi i tij, çdo vend që ka shkuar kemi bërë konstatimin e problematikave, kemi denoncuar dhe kemi bërë thirrje qeverisë qendrore dhe qeverisë lokale që të marrin masat për ardhin në ndihmë të banorëve apo bizneseve të prekura, gjë e cila nuk ka ndodhur. Pra jemi fatkeqësisht në një dështim të menaxhimit në ditën e 21 të termetit, jemi në një dështim të menaxhimit të strukturave shtetërore, si nivelit politik ashtu dhe të nivelit teknik, gjë e cila po rëndon akoma dhe më tej krizën sociale-ekonomike. Bizneset. Sociale-ekonomike të familjeve dhe të bizneseve. Bizneset po falimentojnë dita ditës. Se plani me 5 pika është e bindur Partia Demokratike që do të funksiononte në një situatë të tillë? E para, nuk kemi shpikur rrotën. Kjo nuk është një shpikje që ne po bëjmë. Ne kemi marrë modelet më të mira të vendeve tjera. Edhe vendet e tjera, siç janë Italia, Franca, kështu me radhë, kanë pasur fatkeqësi natyrore të ndryshme dhe ata, propozimet e tyre dhe në historikun e tyre kanë ndërmarrë për të incentivuar bizneset, sepse kur ti incentivon një biznes, do thotë që edhe vetë biznesi mban veten e tij, po mban dhe të punësuarit. Punësuarit kanë secili familje nga mbrapa. Të ardhurat punësuarit do thotë që ata do marrin një pagë. Fakti që do marrin një pagë do thotë që ata do konsumojnë. Fakti që ata do konsumojnë do thotë që biznesi do prodhojë. Biznesi që do prodhojë është biznesi i suksesshëm. Një biznes i suksesshëm është biznesi që investon përsëri, hap përsëri vende pune dhe hyn në ciklin pozitiv. Dhe ajo që është e nevojshme sot duhet ti vish, ti shkosh në ndihmë biznesit. Biznesi ka psuar dëme të mëdha. Janë kosto të mëdha si të karakterit fizik, të infrastrukturës tyre. Ka kosto të mëdha për faktin se po humbasin xhiro sepse kanë nikur njerëzit, pra ka rënë konsumi, dhe njëkohësisht ka kosto të mëdha sepse po vuajnë nga fuqia punëtore. Fakti që njerëzit janë larguar dhe shpopulluar gjysma e Durrësit apo tret shereku, 80% e Vorrës është shpopulluar, pra nuk janë më njerëz aty, do thotë që edhe bizneset po vuajnë edhe nga krahu, po vuajnë edhe nga krahu i punës. Pra ajo që është domosdoshme është që gjithë këto kosto, të cilat po i suporton biznesi sot, që ai të mos falimentoj, ti duhet të ulësh një pjesë dërmuese të kostove. Për shembull, një nga pikat që është pika 3. Vetëm një sekondë që ta kuptojmë nga ana e përgjithshme, le themi në karakter makro. Shumë kush mund të thotë, shiko, këto janë masa shumë të forta, masa shumë drastike. Dhe juve thotë po hiqni, po shtyni thotë pagesën e sigurimit shoqëror shëndetësore, po hiqni TVSH-n, po hiqni faturën e ditave të ujit e kështu me radhë. Po, e propozojmë këtë gjë dhe jemi të bindur që kjo do ketë efekt pozitiv. Marrim rastin e kundërt. Në rast se neve nuk i vim në ndihmë bizneseve, fati i tyre dihet. Në armëkor të një jave, një muaj apo 2 muajve ato do të mbyllin shepenin. Dhe një biznes i cili e mbyll shepenin është një biznes që nuk bën xhiro. Një biznes që nuk bën xhiro është një biznes që paguan 0 taksa. Pra në arkën e shtetit dhe kush ka frikën se s'do vin parat në arkën e shtetit për të paguar përsëri oligarkët, aty e kanë hallë tek oligarkët.
Do vim zero paranarkën e shtetit. E kundërta, nëse ti këto biznesi vjenë ndim sot, i heq faturën e dritave dhe të ujit, i heq taksën e pronës, i heq TVSH për ato ndërhyrje që ata të bëjnë në biznesin e tyre për TVSH e input, le thej për të përmirësuar biznesin për dëmet. Kur ti vjen dhe i thua sigurimi shoqëror shëndetësor do i paguash, ke për t'i paguar, po për një vit apo për 2 vjet s'ke për do i paguash më vonë me këse, pra ti vish në ndihmë këtyre bizneseve. Ato biznese ka për të qenë biznese që nuk do të paguajnë taksa si dia apo si pardje. Do të paguajnë shumë më pak taksë sepse ti ke hequr një pjesë të tyre. Por çdo që 3 lekë do të sjellin në arkën e shtetit apo në arkën e bashkisë. Po cila është më e mira? Është më mira që biznesi të vdesi nga një anë, opsioni A i qeverisë, biznesi të vdesi dhe biznesi të paguhet zero taksa, pra dhe biznesi vdiq, mbaroi, edhe të punësuarit hikën nga puna, edhe shteti nuk fitoi asgjë prej tyre, pra ky është opsioni A, apo opsioni B, i opozitës shqiptare, e cila thot ulja drastikisht, ju bëj një ulje drastike të barrës fiskale, se këtë e ke ti në dorë, ka qeveria në dorë, e ka mazhoranca në dorë. Bëj një ulje drastike, me vërtet do marrësh më pak para, po s'do që të jetë para që do marrësh, do jenë më shumë se sa 0 lekë që do merri po të falimentonte biznesi, dhe njëkohësisht ky biznes është në gjendje të mbajë veten e tij, dhe është një biznes i cili është në gjendje të suportojë kostot shtesë që kanë ardhur në sajt të faktit që ndodhi tërmeti 26 nëntorit. Cili është opsioni që do të bënte çdo kush me mend, nuk ka nevojë të jesh ekonomistu. Tu ka nevojë të jesh racional e të jesh dashamirës ndaj njerëzve tu, ndaj qytetarëve tu, ndaj zonave që cilat neve të jetojmë. Është diçka e domosdoshme, nuk është diçka e nevojshme. Sot është e domosdoshme. Ndryshe ato biznese do të mbyllen një do shohim sot, një nesër, një pas nesër dhe zonat do shkretohen akoma dhe më shumë. Se ato pak njerëz që jetojnë sot në Vorë, apo gjysmë popullatës që vazhdon të jetojë akoma në Durrës, është sepse ka një lidhje me Durrësin, apo ka një lidhje me Vorën, njëri ka vendin e punës, njëri ka djalin apo vajzën e ka në shkollë, pra ka një lidhje që nuk lëvizin dot. Por në momentin që do humbasin edhe lidhjen e marrëdhëniet e punës, ato Durrësi i përgjysmuar sot ka për të ulur akoma dhe më tej dhe do flasim praktikisht për qytete fantazm, të cilat ishte qyteti numër 2 i Shqipërisë si nga ana numerike e popullatës, ashtu dhe nga ana ekonomike dhe potencialit ekonomik, dhe kthehet pastaj në një qytet të dorës së fundit i lënë tërësisht në harresë nga qeveria. Neve nuk duhet të konsiderojmë thjesht impaktin momental. Ne po flasim këtu për zonat si të Durrësit, të Shëngjit dhe shumë që janë dhe zonat të rëndësie shumë të lartë turistike. Me vërtet jemi në prag të dimrit, po dhe dimri ka për të kaluar. Do vi përsëri, do vi pranvera, do vi dhe vera dhe ne shohim edhe sot që gjitha agjencitë turistike për shembull rastin e Durrësit kanë anulluar praktikisht prenotimet e tyre. Pra dhe aktiviteti ekonomik ose zëri kryesor mbi 60% e ekonomisë së Durrësit vjen nga sektori i turizmit. Ne shohim që aktiviteti kryesor me cilin ushqehen në thojza Durrësi tashmë nuk ekziston më. Pra duhen marrë masa urgjente për të incentivuar situatën. Nuk e kthen dot më njëherë në gjendjen e mëparshme, absolutisht jo. As ne nuk pretendojmë ta kthejmë si gjendjen e mëparshme para kohë, as të 6 muajve, as të 1 viti. Por ama duhet futur në shinat e duhura që njerëzit të kenë pritshmërinë që për 2 apo për 3 vjet ka për të rikthyer situata njësoj siç ishte përpara, madje pse jo, akoma dhe më mirë. Por ajo që shohim ne sot fatkeqësisht është tërësisht vetëm shikohen interesat e le të themi ish funksionarëve të bashkisë apo interesat atyre që janë lidhur ngushtë me qeverinë, përse jo dhe për të përfituar në të ardhmen nga ato zonat e lira, ato gjurmat e reja që do krijohen edhe shtetit të Durrësit për ato ndërtimet që do prishin, për të ndërtuar pse jo disa kulla të reja atje dhe për të përfituar disa para akoma dhe më tepër, siç kanë bërë 6 vite, vazhdojnë. Ka indicie të tilla? Ka indicie të tilla, sido që të jetë, neve në çdo moment që do të kemi informacione të plota dhe themi të konfirmuara edhe me far dokumentacione dhe me prova, patjetër që ne do procedojmë pasaj ashtu siç thotë ligji me denoncimet përkatëse. Po indicie ku ka tym zjarr ka. Ndoshta nuk është një flakë e madhe, po s'do të jetë diçka po digjet. Dhe njerëzit kanë filluar të flasin, pavarësisht gjithë hallë probleme që kanë, po diskutojnë për aferat korruptive që po mundohen të bëhen në ditët të javët e ardhshme, muajt e ardhshëm në Durrës apo në zonat e tjera të prekura nga tërmeti. Qeveria e ka vëmendjen për të sjellë taksat, dhe ju them edhe një rast fundit, në qytetin e Vorës i kisha ardhur zyrtarisht, normalisht një biznesi kishin ardhur detyrime tatimore dhe sigurime shoqërore. Pra shteti kur vjen puna për të marrë taksat, funksionon ka. Po atë biznes, atë zonin e pyet dhe i thash zonë po të ka ardhur shteti dikush përfaqësues dhe një specialist i thjesht, a ka ardhur të takoj? Jo, thash, s'kam takuar njëri deri më sot. Vetëm që keni ardhur ka qenë përfaqësues të opozitës, ka ardhur kryetari i opozitës, kanë ardhur deputetë e zonës, keni ardhur ju, ekipi opozitar, po përfaqësues të qeverisë qendrore dhe lokale nuk kanë shkuar. Pra kur vjen puna për taksat, punon rregullisht, punon normalisht shteti. Kur vjen puna për të vendosur gjobat, punon shteti normalisht. Kur vjen puna edhe për policën rrugore për rripet dhe surimin, punon normalisht. Kur vjen puna për të ardhur në ndihmë atyre, thjesht për të pyetur, fillimisht për të pyetur çfarë problematikash ato kanë, shteti nuk
nuk është në krye detyrës, nuk është ekzistent fare. Pra, kemi një filozofi tërësisht të gabuar të menaxhimit të punëve, të cilën në kohë normale, në kohë paqe, le të themi, hyn gjithmonë atë debatin politik, kush ka drejt apo jo, por në kohë fatkeqësie natyrore, ashtu siç ndodhi me termetin 26 nëntorit, ku dëmet janë të pallogaritshme dhe mendohet të kapë dhe nivelin e miliardat eurove me impakte disa vjeçare mbi ekonominë shqiptare, shteti do të ishte në krye detyrës dhe të linte shout, të linte fotografit, të linte Facebookut, po të shkonte atje të rinte me njerëzit, për njerëzit dhe të punonte për të mirën e tyre me ato mundësi që ka shteti. Njëkohësisht, do themi edhe diçka tjetër. Kryeministri deklaroi që do bëjë të tërezën e donatorëve. Ju asiguroj që do jetë një dështim i plot. Sepse çdo donator, sepse ka eksperjenca, edhe vendet e tjera që kanë pasur fatkeqësi të tilla kanë bërë tërezën e donatorëve. Dhe donatorët kanë një le të themi një model pune në përgjithësi. Dhe thonë, kur ti të mbarosh së bëri detyrat e tua të shtëpisë, atëherë hajde shtri dorën për ndihmë te ne. A kemi ne nevojë për ndihmën e donatorëve? Patjetër që po. Por ama dhe donatorët presin që ne të bëjmë detyrat tona të shtëpisë. Dhe kush janë detyrat tona të shtëpisë? Flasim për donacione financiare, pra për para. Do thotë që çdo para, çdo cent i dedikuar në mënyrë jo eficiente, i dedikuar në mënyrë jo prioritare, për gjëra jo prioritare, pse jo dhe për shpenzime luksit duhet anullohet menjëherë. Pra sot çdo shpenzim luksit duhet anullohet, gjë që nuk po ndodh. Nuk po ndodh fakt. Kemi pasuruar tenderat që bëhen her pas here. Zbukurimet se doja ta edhe zbukurimet e vitit të ri shumë e rradh. Nuk mund gënjehet kryeministri thotë unë s'do jash shpërblimet e fundvitit. Zotëri, jo vetëm shpërblime, por zot bësh asnjë shpenzimi. I vetmja gjë që ndoshta ti do të bësh është t'japësh shpërblimin e fundvitit. Edhe për ata 10-300 punonjës të cilët punuan me duar atje, pa mjete, të patrajnuar, punuan atje në rrënojat e godinave të prishura për të nxjerrë ata fatkeqë që humbën jetën. Ndoshta ata duhet shpërblehen, nuk duhet të shpërblehesh shteti, do të marrësh ndëshkimin e merituar duke lënë karikën, që djema duhet ta kishte lënë karikën. Por ama në tjetër duhet që çdo shpenzimi, $150 milion, me njëherë urgjentisht, ke dhe momentin e duhur edhe për të thënë miqve dhe shokëve të tu, pa atyre që ke bërë pazare dhe që ke ndarë e ke bërë gjitha aferat korruptive, për të thënë shiko, bëm çfarë bëm, tash do ta lëm të muhabet, sepse kemi një fatkeqësi kombëtare dhe unë do t'i dal për zot vendit tim dhe njerëzit që janë në hall, që nuk janë 1 2 3 4 5, janë me 10 mira. Pra kjo gjë duhet të ndodhi. Dhe donatorët prandaj kanë lënë edhe tryezën për në muajin janar dhe për shkurt, për të parë jo thjesht për të dalë një vlerësim real i dëmeve, por edhe për të parë se çfarë do bëjë qeveria deri në atë moment. Dhe qeveria çfarë ka bërë? Asgjë. Miratoi buxhetin në Komisionin e Ekonomisë, dhe me këtë po e lidha. Miratoi buxhetin në Komisionin e Ekonomisë dhe nuk shkurdoi asnjë shpenzim nga asnjë cent nga koncesioni korruptive. Asnjë cent. Nuk shkurtoi asnjë lloj gjëje. Ato vazhdojnë dhe të justifikojnë madje që duhen. Vazhdon dhe të justifikojnë sikur janë koncesione që nuk ekzistonin shërbime përpara dhe tashmë këto po jepin, jo, mos shërbime ekziston dhe i sterilizimit përpara dhe i laboratorëve përpara. A duhen rrugë? Patjetër që duhen rrugë, por ka prioritete. Duke qenë se kërkesa, pra nevojat që ti ke, nuk mbulohen me financat, me mundësitë financiare që ti ke, atëherë do vendosësh prioritete. Prandaj ekziston dhe Ministria e Financave në ndarjen e prioriteteve. Në momentin që ti vendos prioritetet, ato duhet të jenë prioritetet e duhura dhe nëse në rast se nga donatorët, ashtu siç po ndodh realisht dhe konkretisht, do të verifikohet ajo që kemi thënë dhe ne dhe me zë dhe me figurë dhe me fakte tashmë, edhe bazë çfarë ka miratuar Komisioni i Ekonomisë për të prezantuar pas nesër Kuvendit për miratim për buxhetin e vitit 2020, i cili është tërësisht një buxhet normal. Sigur s'ka ndodhur tërmeti, pra nuk vazhdojnë të shkurtohet asnjë lloj shpenzimi, i cili janë shpenzime tërësisht të panevojshme, shpenzime luksi, shpenzime korrente të tepërta, shpenzime të tyre udhëtime me avion në klasën e parë, në klasë para apo edhe me charter. Në momentin që ti anullon të gjitha këto, atëherë donatorët asigurojnë që do të vinë në ndihmë. Ke rastin e Greqisë. Greqia nuk përjetoi, le të themi, tërmet, por pati krizën e saj ekonomike, kur shkurtoi gjithë shpenzimet e panevojshme, duke marrë madje edhe shkurtime shumë të forta, drastike, atëherë edhe Bashkimi Evropian edhe Banka Qendrore Evropiane erdhën të tërë në ndihmë me miliarda, 10 miliarda euro ndihma subvencione dhe kredi. Por ama ju asiguroj që kjo tërëzë jetë një dështim, jemi thjesht atë vazhdimin e shohut politik për të mbajtur njerëzit me gajret, sepse kryeministri kujton se njerëzit janë përsëri janë në të ngrohtë, janë në shtëpitë e tyre, nuk e harron që njerëzit natën kur ngryset dita, gjenden ato tendat e ftohta, ato tendat që futet shiu, të pa shpresë, të pa ngrënë, të pa, le të themi, të pa ndihmën e strukturave shtetërore
dhe të strukturave tjera që nuk janë shtetërore, janë tërësisht të braktisur dhe po humbasin shpresën dita ditës. Ke patur edhe vetë rastet, më shumë siç rastin në Lat Shpërdje, që kryeministri shkonte 2 ditë përpara dhe premtonte që do merrte shtëpinë, do merrte bonusin në Qiraz, dhe 2 ditë më pas asgjë s'kishte ndodhur dhe burri i cili ishte përgjegjës e thënë për familjen e tij, për fëmijët e tij, qante se s'kishte çfarë të bënte sepse ishte i pa shpresë dhe duhet përsëri për ta rikthyer në vëmendje të qeverisë të mazhorancës, duhet që të shkojë lideri i opozitës. Është diçka anormale. Shteti nuk mund të funksionojë kur shkon lideri i opozitës. Ashtu siç ndodhi ditën e njëjtë kur u shpall emergjenca në qarkun e Lezhës. Po të mbani mend, të martën në mëngjes në Gazetarja termeti. Të mërkurën në mëngjes u shpall nga qeveria, nga vetë kryeministri Rama, u shpall gjendja e emergjencës për Tiranën dhe për Durrësin. Ku njëkohësisht qarku i Lezhës ishte njëkohësisht dëmtuar, sepse Thumana për shembull, që ka rënë pallatet dhe që ka pasur shumë dëm, është në kufi me qarkun e Lezhës. Dhe në qarkun e Lezhës do të shkonte kryeministri, do të shkonte kryetari i opozitës ditën e mërkurë dhe t'i bënte thirrje vetë kryeministrit që shikosh shpall dhe këtu gjendjen e emergjencës, sepse gjendja është njësoj katastrofike si në Tiranë, si në qarkun e Tiranës dhe të Durrësit. Dhe çfarë bën kryeministri? Po thot, kryetari i opozitës ka të drejtë. Kjo është diçka normale. Pra do të jetë shteti, struktura shtetërore që konstatojnë se ku janë dëmet. Ku ishte shteti? Shteti nuk ishte, shteti ishte në gjumë. Shteti po flinte dhe po vazhdon atë rutinën e tij normale, kur njerëzit sot e përsërit me 10.000 familje që janë. Çfarë do ndodh? Fati ekonomik i vendit për 2020-ën, se kur u diskutua një vit më parë, ka përshtypjen se së bashku e kemi diskutuar, projekt buxheti për vitin 2019 u tha që ishte një ditë e zezë etj, do të kishim këtë situatë financiare në fakt që e kemi. Për 2020-ën, me gjithë situatet tashmë. Siç parashikohet. Se nuk kemi të qartë as pjesën e rindërtimit ende në fakt. Pjesën e rindërtimit ne dimë thjesht që kemi tashmë një ministër shteti me thes, i themi na, një ministër i cili duhet trajtuar në 2 aspekte. Së pari, krijimi një ministrie për rimëkëmbje, le të them, për rindërtimin, tregon që strukturat shtetërore që janë të ngritura nuk bëjnë dot detyrën e tyre. Pra shteti nuk pas ka protokollet e duhura të punës për t'i dalë për zot një fenomen natyror siç ishte termeti. Dhe u dashkat krijimi një strukture të re të posaçme në nivel ministrie, ministër shteti, struktura të posaçme për të menaxhuar situatën. Okej. Po e kalojmë të pjesën që nuk ishin të pazot, të kishim struktura se diskutuan pjesën parë të intervistës. Nga ana tjetër, për procesin e rindërtimit, duke qenë se procesi i rindërtimit ka nevojë edhe për mbështetje financiare të aktorëve të tjerë jo qeveritar, pra të donatorëve të huaj, pse jo, dhe donatorëve të donacioneve të diasporës, shumë rasti siç kemi parë edhe tryezat që bëhen me, le të themi, me OJF-t, me organizatat humanitare. Ai që ka nevojë është një person i cili do t'i ngarkohej, do t'i vendosej kumona në qafë, që ta tunte ato. Dhe ngarkohej do të ishte një person që gëzonte besueshmërinë më të lartë. Opozita shqiptare dhe qytetarët shqiptar nuk e shohin këtë besueshmëri në figurën e zotit Armela. Ka qenë ministri i financave për 5 vite në qeverisjen e zotit Rama dhe ka qenë ai bashkë me kolegët e tij që kanë firmosur këto kontrata koncesionare për të cilat nuk të rishin akoma dhe sot. Nga këto kontrata ndosë ka ndodhur një fatkeqësi kombëtare. Njerëzit nuk zojnë besimin e duhur. Ju shikoni vetë ato shoqata të cilat janë ftuar vetë nga kryeministri në tryezën e tij në komitetin e rindërtimit, të cilat i kanë thënë vetë kryeministrit në sy, në momentin që ai emëroi dhe zotin Ahmeta, emëroi dhe në krye të komitetit që nuk i lëm dot financat tona, donacionet tona që ti menaxhoni ju, pra mungesë besimi. Pse do kem besim donatorët e huaj të sjellin parat për të menaxhuar? Nuk kam gjë në sensin s'do të diskutoj dhe pjesa e personale. Por ama procesi i ndërtimit është një proces i cili ka një rëndësi etike, jo vetëm për Durrësin, për Tiranën apo për qarkun e Lezhës. Ka rëndësi etike për gjithë Shqipërinë dhe duhet bërë një orë më parë me nivel besueshmërie sa më të lartë, se ky nivel besueshmërie do të sillte edhe më shumë para, më shumë fonde, më shumë mbështetje, dhe këto para do të menaxhoheshin në mënyrën më eficiente të mundshme me sa më pak abuzime, le të themi. Se abuzimet tek tuk edhe mund të ndodhin. Po menaxhohet diçka nga njerëzit edhe do gabojnë, me qëllim apo pa qëllim qofshin në gabimet. Ama duhet që të ishte, le të themi, personi duhet të gëzonte besimin e gjithë aktorëve. Përfshirë edhe besimin e opozitës. Pse jo? Kur neve dim, gjithë shqiptarë dim që këta janë arkitektët, kryeministri Rama, ministri tashmë i ri i rindërtimit, ish ministri financave dhe gjithë ministrat e tjerë janë arkitektët të cilët na kanë shkaktuar një dëm financiar për të paktën 2.2 miliardë eurosh, të cilët ne duhet ta paguajmë në kurrizin ton, derisa të jenë qeverisë në momentin që do vim ne kemi për të anulluar nga parat e fundit me skemën që ne kemi prezantuar.
Dhe njëkohësisht duhet që neve të gjithë bashkërisht të le të themi të krijojmë atë frymën e pozitive të bashkëpunimit ku çdo kush bën detyrën e tij. Qeveria bën detyrën e vet, të vazhdon detyrën e vet, sipas asaj që ngarkon kushtetuta dhe ligji, gjë që nuk e bën. Opozita të bëjë detyrën e saj, e cila është transparenca dhe denoncimi aty ku shkelen interesat e publikut, të njerëzve thjesht, familjarëve apo dhe bizneseve. Ne detyrën tonë e kemi bërë, ne jemi në terren, vim nga terreni. Ditë për ditë jemi me ta, ndonë se nuk kemi pushtet as qendror dhe as lokal, pra nuk kemi instrumenta le themi të ekzekutivit për të dhënë një farë ndihmë. Ndihma jonë vazhdon të qëndrojë gjithmonë në dy aspekte. E para, në tre aspekte, denoncimin pra konstatimin problematikave, e dyta, vënia në dispozicion e kapitalit human që ne kemi, e qindra specialistëve të fushave ndryshme, inxhinier, arkitekt, jurist, ekonomist, për të ardhur ndihmë çdo kujt sipas nevojës që ka, dhe treta, propozime i disa kolonave, disa masave për dalë me njëherë nga kriza. E bëm të që ditën e tretë, pas termeti duke bërë 3 pikat e para le themi të ndërhyrjes së menjëhershme, e kemi bërë tashmë me bizneset dhe do vazhdojmë edhe ditët e ardhshme për prezantuar idetë tona. Ne po të ishim, do t'i ndërmerrnim to masa. Kryeministri Rama po dojle t'i marrin, ndryshe qytetarët shqiptar dihet mjaft qartë dhe nga i vetë tashmë, që në momentin e parë që ai do përballet me votën e lirë dhe ndershme qytetarëve shqiptar, ka për ta lënë atë karrige dhe në krye të punëve do vinë ata që duan të punojnë për vendin, me vendin dhe të japin maksimumin e tyre për të ringritur ekonominë shqiptare dhe ekonominë rajonale të zonave të prekura, të cilat janë në ditë të trisht dhe fatkeqësisht e them, sa më shumë koha kalon çdo orë që ne humbasim, janë ditë më tepër punë, apo javë më tepër punë për të rekuperuar dhe duhet nga një moment më parë duhet të marrë fund për të le të thënë për të ringritur situatën. Situata është kritike. Duhen njerëz inteligjent dhe njerëz dashamirës ndaj qytetarëve për të marrë. Duhet me një herë të ndryshoj kursi. Ne shpresojmë shumë shpejt do ndryshoj. Që çështja e efektit financiar të gjithë kësaj, por edhe buxheti, rikimi i buxhetit do diskutohet shumë edhe në muajt e ardhshëm. Të zbardhet sa më shpejt, thash edhe pak më përpara, dim që efektet financiare do jenë shumë të mëdha, faturat financiare do jenë shumë e lartë, por ama një shifër reale konkrete nuk kemi, sepse nuk kemi akoma deri më sot një objekt të vetëm nga qindra mira objekte të cilat janë të dëmtuara, nuk kemi akoma sigur dhe një objekt të vetëm të ketë një vlerësim final që objekti është çfarë dëm me shka, është i banueshëm apo jo, çfarë dëm me shka dhe cila është vlera e tyre. Nuk e kemi. Dhe kur s'kemi për një, imagjino për ato mirat e tjera të cilat janë të pa vlerësuar akoma, ku shteti nuk ka shkuar akoma ti shohim me sy. Ti preki me sy ti jetë afër tyre. Do të ketë shumë për të folur, por këtë ju falenderoj zoti Teliti. Shumë fatkeqësisht do ketë shumë për të folur, shpresojmë që situata të gjallërohet, të themi të përmirësohet. Sigurisht të urojmë të gjithë. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, mirë takofshim.